Tashmëm si më dhënë si të po e rumbullaksojnë dhe javën e tretë në grevë. Lidhur me këtë sot kemi bashkë biseduar me antarën e kryesisë e këshillit të prindrëve në nivel të Republikës Kosovës Valbona Musliun, e cila dhe njerë tha se tani më nëzën si të po shijet se po humbin shumë. Të dhe u peshini se qëfar po ndodhë aktualisht, është bërë, greva ka hynë fakt një javën e tretë dhe nëzën si të gjithë kanë betu në shtëpi. Disa madje e kam thënë dhe me herët, po e përsërisa dhe sot janë ambientuar me shtëpini, ambientuar pa mësimin, ambientuar pa punën dhe të gjithë po presim një vendim të qeverisë, besoj se do të mirë kuptoj kërkesën e zbashkut, besoj se do të mirë kuptoj kërkesën e prindrëve, të gjithë prindrit në nivel të Kosovës janë të mendimi se mësimi duhet të filloj sa më shpejt që është e mundur, sepse në këtë rast kanë humbur shumë fëmijë në nësit tonë. Ne si këshilli prindrëve në nivel qendrore kemi bërë një kërkesë në fakt kryeministit për me na prit në një takim së bashku me këshillin e nxënësve, por deri më sot ne nuk kemi marrë ndonjë përgjigje nga qeveria rreth takimit. Tashmë kanë humbur mira orë mësimi të gjithë nxënësit në Kosovë, kurse ajo tregon se ky këshill ka kërkuar të takojë dhe kryeministin Ramush Haradinaj, por deri më tani ende nuk e ka pritur këtë këshill për të gjetur një formë mirëkuptimi dhe dalje nga kjo situatë, tha Valbona Musliu. Sigurisht se jo, sepse e kanë humë bukur shumë mësim, unë e kam thënë edhe në intervjisën e juaj, se 32.000 nxënës nga një orë 32.000 orë, të flasish për 15 ditë janë mungesa të pa numër të ambit 2 milion e gjysë më mungesa, që absolutisht nuk mund të amrinë procesin mësimon në nxënësit. Më të dëmtuar në këtë ras do të jenë nxënësit e cilët do të përfundojnë klasën e 9, po ashtu maturantët e cilët nuk mund të arrinë suksesin e dëshiruar, gjithashtu edhe studentët të cilët do të mbesin pa provime, dhe ky gjysmë vit shkollor do të mbetet në gjysmë siç po shihet. Drejtësia antarja kryesisë së sindikatës Dega në Prizren Sutjes Kafanaj tha se ne po vazhdojmë me greven dhe të gjithë mësimdhënësit po i përgjigjen greve sonë në komunën e Prizrenit. Jemi në pritje të një marrëveshje me qeverinë dhe mund të fillojmë nga procesi mësimor nëse arrihet marrëveshje që është në interes të mësimdhënësve. Po shiqoni, greva në përgjithësi është shku mirë, nuk kemi ndonjë problem në ndonjë region. Prizreni edhe Rrethina të gjithë ju kanë thirrë grevës së përgjithshme, edhe po presim që të ndodhë diçka atje në Prishtinë, në qeveri edhe në kuvend, ose të tërhiqet ligji për paga, të rregullohet si duhet. Po si të rregullohet kjo çështje që Arsimi po kërkon, ne do të fillojmë punën. Kurse tashmë edhe pos grevave të organizuara nga sindikata e mësimdhënësve, ka edhe greva të tjera nga qytetarët janë nervozuar dhe me inat thonë se duhet të ngritën të gjithë Kosova në grevë. Po mësimdhënësit mira kanë që në grevë, pa dhe poplë do të më qohë. Mirë, po tashmë vetë nëzënësit në të shumë të në rasteve kërkojnë që të rikëthejnë në bankat shkollore.